Protestuesit u nisën nga lagja Qaire Shkupit me qëllim që të ndaleshin para selisë së qeverisë rreth 3 kilometra më larg në qendër të kryeqytetit, por policia i bllokoi ata në gjysmë të rrugës në lagjen Bit Pazar. Disa qindra protestues dolën në rrugë të thirrur nga familjarët e të dënuarve me burgim të përjetshëm lidhur me rastin e koduar gjyqësor Monstra që kishte të bëjë me vrasjen e 5 fisht para rreth 9 vjetësh në rrethinat e Shkupit. Edhe protestuesit edhe policia speciale që ishte në numër të madh dhe e shoqëruar nga autoblinda për një kohë qëndruan të qetë. Organizatorët disa herë i bën thirrje zyrtarëve policor që të hapnin rrugën për të kaluar në drejtim të qeverisë, por policia nuk lëshoi pe. Ju lutem në mënyrë paqësore të na lironi rrugën, sepse protestat janë të qeta dhe paqësore. Nuk po kërkojmë mëshirë. Lironi rrugën, ti drejtohemi qeverisë ashtu siç kemi planifikuar. Ju lutem, sot neve nesër juve kjo gjë do të ndodhë. Me këtë sistem, me këto institucione, gjithkush mund të jetë i paditur dhe me një dëshmitar të rrezikuar në thojza mund të përfundojë në burg të përjetshëm. Më pas grupe të rinjësh që dukej se nuk po i respektonin thirrjet e organizatorëve, filluan të hetin gur objektet forta, ngjyrë dhe sende të tjera kundër policisë. Forcat policore të shoqëruar nga autoblindat prapa tyre më pas filluan të shtyjnë turmën duke përdorur her pas here dhe shashka. Pas përleshjes që zgjati rreth një ore gjysmë, protestuesit u shpërndan. Protesta u mbështet nga Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa në opozit. Autoritetet policore thanë më pas se tre polici ishin dënduar si dhe një kameramani i agjencisë shtetërore të lajmeve të ishte sulmuar. Rasti Monstra, i cilësuar si terrorizëm që e rikthyer nga gjykata e lartë për rigjikim në vitin 2017 pasi të akuzuarit që janë dënuar me burgim të përjetshëm. Gjykatësi dhe prokurori u ndërruan ndërsa dënimet me burg të përjetshëm përsëri u dhanë tre të akuzuarve, njërit 15 vjet, një tjetri 9 vjet heqje lirie, teksa një akuzuar u lirua në munges provash kundër tij. Megjithatë, prokuroria nuk ofroi dëshmi të reja gjatë procesit të rigjikimit. Armët me të cilat ishin ekzekutuar 4 djemë të moshës nga 18 deri 21 vjeç dhe një peshkatar 45 vjeç nuk u gjetën dhe motivi i vrasjes nuk u bë i ditur. Nga ana tjetër, familjarët e të dënuarve dhe Partitë Shqiptare të Opozitës vlerësojnë se njerëz të gabuar u dërguan në burg dhe se porositësit dhe organizatorët e vërtet të vrasjes po shëtisin të lirë. Kërkesat e tyre për një gjykim me ekspert të huaj si prokuroru u shpërfillën nga organet e gjyqësorit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.